Çmimi biletave të trenit vazhdon të jetë më i liri nga të gjitha mjetet e tjera transportuese dhe të cilin e shfrytëzojnë të gjitha shtresat duke filluar nga studentet e deri tek të moshuarit. Qytetarë të shumë të cilët udhëtojnë pothuajse çdo ditë në relacionin Pej-Prishtinë thonë se janë të kënaqur me kushtet në tren. Kushtet janë të mira, janë gjithçka është njerëz të kulturuar, kondukterat janë të kulturuar, njerëz qetë, qetshëm, njerëz janë të shkolluar. Njerëz të moshuar, domethënë, dhe gjithçka është drejt. Na udhëtojmë pi fshatit të Qarrit, vi jo fort shpesh, kushtet janë të mira, stafi, trenësit dhe shumë mirë, vizitasën on rrejdo. Shpesh vizitohem me nusën e vizitojnë në spitali këtu në Prishtinë dhe kështu që udhëtojmë prej afër pi fshatit deri këtu, kam udhëtimet shpeshta. Për mua është një udhëtim komod. Unë për mendimin tim mendoj që udhëtimi me tren është shumë më i sigurt se udhëtimi për shembull me autobus me këto tjera. Edhe është më i lirë. Meqense edhe është çështja ekonomike atë na domon standard është shumë i shtrejt. Për dallim nga të tjerë, ky qytetar ka një kërkesë për të gjithë ata që udhtojnë me tren. Shumë më brengos gjendja e këtij trenit i cili është madhështor, një në nën, tjetër nën, e kemi shkatru duke gjujt me gurë, duke thy gjamët, duke shkatru kulmin, e të tjera, e të tjera. Mandej apeloj të gjithë prindet mas pari, mandej organet komunale, kësaj këtë treve, organet shtetnore, policinë, që ti intervenojnë në mënyrë që të ndalet kjo dukuri shumë, shumë negative. Si pas Nazmi Përqukut, njëri nga punonjësit në tren, kohëve të fundit vërejet një ullje numrit të udhëtarve në relacionin Prishtinë-Pej. Për gjithësi, ma pak ka udhëtarë, se nuk po dihet për çka, shkaku nuk e di. Orare të rinë s'ka ndryshu kur gja, njëjtë orare është, po sigurisht që kja që po dalim jashtë. Hekurudhat e Kosovës shtrihen në tërë teritorin e Kosovës dhe bëjnë lidhjen e të gjitha qendrave më të rëndësishme të Kosovës përveç Gjakovës dhe Gjilanit. Vijat e hekurudhave kanë lidhje të drejtë për drejta edhe me shtetet fqinje, si me Maqedoninë e Serbinë dhe përmes tyre edhe me shtetet e tjera.